Banorët e fshatit Zllatar sot janë gëzuar vazhdimit të asfaltimeve në rrugët dhe rrugicat e tyre. Për të parë nga afër punimet në këtë fshat, sot ishte edhe kryetari i komunës së Ferizajt Agim Aliu, i cili u shpreh shumë i kënaqur me realizimin e këtij projekti. Ai tha se këto investime kanë ngecur që nga viti i kaluar dhe qeveria lokale e ka parë të arsyeshme që të zgjidh hallet e këtyre banorëve përmes investimeve infrastrukturore. Është një zonë dhe Zllatari paraqet njërin nga fshatat e kësaj zone ku kanë ngecur investimet në të kaluarën dhe kjo është edhe arsye që më vjen mirë që jemi në Zllatar ku po përmbyllim një cikël të investimeve shumë të rëndësishme për banorët e fshatit të Zllatar. Në fakt sot po përmbyllim me dy lagje dhe sa do të vazhdojë asfaltimi edhe në lagje të tjera sepse janë të parapara diku 18 rrugica të këtij fshati që të asfaltohen. Edhe sigurisht se kjo do të ndryshojë jetën mbi gjitha në fshatin Zllatar, edhe si fshati ndër më të largët në komunën e Ferizajt. Do jenë me cilësi dhe me standarde të duhura këto asfaltime, jo vetëm këto dy lagje, por edhe në pjesën tjetër, dhe sigurisht se ne i kemi postatur edhe me kërkesat e banorëve, respektivisht me kërkesat e lokaliteteve ku jemi duke i kryer këto investime. Edhe të tjerat do të vazhdojnë kështu, por ne nuk do të ndalemi me investimet në fshatin Zllatar, por mbi të gjitha, aja që ne kemi për të thënë banorëve dhe qytetarëve të fshatit Zllatar se ne do të kujdesemi jo vetëm që të ndryshoj infrastruktura e tyre që gjithsesi është e rëndësishme. Kryetari Aliu shtoi se veç infrastrukturës, vëmendja e pushtetit do të jetë e përqendruar edhe më tutje në përmirësimin e jetës sociale si dhe në fuqizimin e proceseve që kanë të bëjnë me zhvillimin ekonomik. Po ne do të kthejmë kokën që të ndryshojë edhe jeta e tyre, respektivisht mirëqenia e tyre. Ju kemi një parë disa veprime në të kaluarën që ne kemi bërë investime edhe sa i përket aspekteve sociale dhe ne jemi të interesuar që pikërisht me investimet që bëjmë, me politikat që bëjmë, me angazhimet që bëjmë, të ndryshojë edhe kjo pjesë e jetës së këtyre banorëve. Po e them jo rastësisht këtu sepse e një bukur mirë Zllatarin dhe nga njoja që kam pasur edhe në mandatin e parë, por edhe tash është ajo pikërisht që thash në fillim. Është një fshat i lënonash dhe dëshiroj që vërtet ta kthejmë kokën si pushtet, si komunë e Ferizajt në këtë zonë sepse është një vend i bukur për të jetuar dhe ne do të mundohemi ta bëjmë edhe më të bukur për të jetuar dhe do të bëhet jo vetëm me infrastrukturën, por edhe duke bërë që zhvillimi ekonomik, respektivisht krijimi i mundësive të punësimit të gjej edhe të tritë të tërëja të fshatit Zllatar dhe ne do e bëjmë. Ne kemi filluar dhe do të vazhdojmë ta bëjmë. Ashtu siç po e bëjmë infrastrukturën, do e bëjmë edhe pjesën investimeve që ka të bëjë edhe me zhvillim ekonomik, edhe me mbështetje në fushat e tjera, qoftë sociale, qoftë të policisë, në mënyrë që ndryshojë jetën e këtyre banorëve. Ndërkaq edhe banorët e kësaj ane u shprehën mirënjohës për asfaltimin e rrugëve e rrugicave në fshatin e tyre. Pohuan se kishin mjaft vështirësi veçanarisht gjatë stinës së dimrit. Normal, këtë ditë kemi prit, jo vetëm unë, por gjithë bashkëshortarët e fshatit Zllatar. Jemi shumë mirënjohës. Paj janë të kalu, është si minimale mund të quen, janë të kalu ato dhe sot jemi ku jemi, është interesi gjithë fshatit dhe i banorëve fshatit dhe ato është si dvogla që kanë qenë i kemi të kalu. Ne kemi mirë pritë që so ku e vesh këtë rrugë për mu më regullu, është një projekt shumë i qëllum, e falenderojmë komunën, i falenderojmë stafin të gjithë me punën, me suksesin edhe jurojmë suksesin. Gjithë mosa ka qenë dhe me thonë e knoqën, vetëm apo vija asfoli nuk ka pos pëngjes dhe me thonë qoshtje rrugë, ngushtim, zgjenim, këto fargjona nuk ka pos. Për pora ka qenë rruga shumë katastrofë ka qenë. Dhe me thonë një shi që i karoj ka bort krejtë rorën, na qysh me kalu me vetura, mirë po, ja, dhe me thonë edhe pse pritëm e ardhë i fundi për realizuat një dëshire ka më qme. Vlera e projektit të asfaltimit të rrugëve në fshatin Zllatar të komunës së Ferizajt është afër 200.000 euro, që përfshin rregullimin e 18 rrugëve e rrugicave në këtë fshat me gjerësi të rrugës prej 5 metrash dhe plotësim të standardeve të tjera moderne.